Ardhjen e dumanit, sigurisht gjërat ishin të konsoliduara disi, ishin rreth 16-17 prokuror, BKH-ja u plotësua 6 muaj mbas ardhjes së zotërisë. Kuptoni diçka që zoti Dumani e ka filluar vetë karrierën në një situatë shumë të vështirë, mendoni një opë gjën tropoi, pastaj bëhet prokuror, e mezi me kalimin e viteve vjen në Tiranë etj. Dhe në një farë mënyrë tani ngjan si një lokomotiv që të rreq mbrapa gjithta vagonat, nuk është se ai drejton vetëm disa çështje, ju e dini çfarë roli ka drejtuesi. Por ka futur një frym tjetër në kuptimin e ritmit që ka caktuar për shumë gjëra. Por do dinin ndjen diçka. Në 20 ndjen dora e Dumanit. Ritmi thua. Ritmi. Po, por në 20 vagona që janë aty, 19 bashkë me zotrin që i tërheq në kuptimin e ritmit, disa prej tyre vagonave nuk janë në ritmin e duhur. Është shprehur kjo edhe brenda rrethit të prokurorëve. Punojnë më avash, hezitojnë, disa kanë ndikime të jashtme, disa kanë dhe frikë. Janë njerëz dhe këta. Madje erën e fundit që e kam takuar zotin Dumani ishin për një libër brenga e prokurorit. Kish ndryshuar zoti Dumani nga takimi i parafundit në takimin e fundit? Në sjellje, në qasje, në jo më është i njëjti person, por ka një vizion shumë të qartë. Është shumë i vendosur. Dhe ai libër që na u dhan atë promovim brenga e prokurorit, ta janë të gjithë me shumë brenga të tyre. Nga zhvillimi i karrierës së mëparshme. Këta kanë ardhur në një fazë që thonë, o do ta bëjmë ne, dhe nuk ka kush e bën tjetër këtë punë. Pra, dhe vendosmëria, por dhe mbështetja që po i jep Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe Bashkimi Evropian, pa sidomos Shtetet e Bashkuara të Amerikës, i bën të jenë dhe të shfaqin të gjithë personalitetin e tyre profesional. Se deri dje të binte telefoni, kishte ndikime të tjera. Provo shkoi në zyrë ose thirrën në takim, siç ka ndodhur në disa raste zotin Dumani dhe thuaj për në shiko, shife pak të mikun i parë, e dini se çfarë thot? Duhet ta raportoj që po më thua. Dhe kjo është një standard. Ky është një standard i ri. Kto janë standarde? Duhet ta raportoj që po më thua. Ky është standard i ri që është vendosur. Mirë, pra me mua nuk negocion dot. Ritmi 1. Standard i ri të raportuarit të çdo lloj ndërhyrje. Futem. Po. Të standard, zoti Dumani e ka patur edhe përpara 15 vjetësh. Po puna është ta ketë fryma, jo dëgjoj, nuk është standard personal. Zoti Dumani, standard në kryet institucionit. Tani ai është përfaqësues i një institucioni. Romano, po flet si individ ka qenë në ndërcinë e duhur. Po e thënë institucion. Po pra, zoti Dumani e ka patur edhe më përpara. Nuk është se e ka thotë. Romano, me gjithë ato karamuqën, nëse unë e kuptova drejtën, Dumani si kreu i spakut. Dhe këtë frymë... Tani këtë standarde ka vendosur për institucionin, po fjallë. Të qasje, po sepse kjo institucion ka, dhe më thëmë... Pa dhe si problemeve të brëndshme. Karamuqën tha që në fillim është në krye të gjithë zinxhirit vagonave. Jo, jo, dakord, po flasim për ditën e gjithë. Zoti Dumani, një gjë po flasim. Ne ignorojmë profilin e zotit Dumani. Zoti Dumani nuk ka qenë asnjëherë një person që mund të ndikojë nga politika, nga media, nga opinioni publik, nga avokatët apo nga kushdo tjetër, apo qoftë edhe nga familjarët e tij. Po e vendos si standard për të gjithë institucionin. Absolutisht. Dhe kjo është sfida më e madhe që ai ka. Patjetër, kjo është sfida më e madhe që ai ka. Sepse keni parasysh, ne kemi pasur, kanë qenë të prokurorë që kanë punuar te krime të rënda. Kanë qenë të jurisdikcionit përgjithshëm më parë. Kan kaluar vetingull dhe kanë ardhur. Disa prej tyre kanë marrë me vete edhe si pa e kuptuar dhe veset që kanë pas përpara. Por shumë mirë, unë e kam thënë që kur u zgjodh në atë kohë, që ky nuk është i radhës, ky është i duhuri, sepse e kuptoi nga gjithë ato karakteristika që ne njihnim, që ky do vendosë një standard që nuk toleronte as kolegët e vet. Dhe në një farë mënyre, ky po mundohet me aq përpjekje sa ka si drejtues, që ti vër të gjithë, dhe frymën e vet personale ta t'ia japi institucionit. Por e ka një sfidë shumë të madhe me disa prej tyre. E ka një sfidë të madhe, patjetër, sepse ka indice, ka informacione të hezitimit, të ndikimeve dhe të një lloj atrofizimi që kanë për shumë për iniciativa që ky i kërkon të ecin në vazhdimsi, të ecin me energji. Dumani e ka çuar nivelin tjetër spakun me marrjen e detyrës? I ndodhi që me marrjen e detyrës ishte ngritur spaku, tani është me 20, është full, është me kapacitet plot, kemi 60 hetues me kapacitet të plot, të ndara sipas departamenteve funksioneve që kanë, po ngrenë një forcë operacionale që do ta kenë më vete për çdo lloj aksioni që kryen terren etj. Pra, i çike pavarur nga policia e shtetit, edhe për të prerë ato lidhet jo rrjedhë informacioni dhe kjo, dhe pastaj me këtë lloj strukture ne mendojmë që ata do japin maksimumin siç kanë filluar. Unë thash, tani janë në fillimet e një shpërtimi shumë të madh për kapacitetet të plota se si do vazhdojnë të ndjekin gjithë hetimet deri çuar në akuzës në gjyq. Okay.